O hoç, jam 15 vjeç dhe dua të agjeroj Ramazanin, por prindrit e mi nuk me lejnë, edhe shumë të agjeroj, çfarë të bëj? Elus Allahun e lartësuar që të të ruaj, elus Zotin e gjithësisë që të ta lehtësoj çdo gjë. Atëherë, njeriu kur arrin moshën e pubertetit, e ka obligim agjerimin e muajit të Ramazanit. Dhe Allahu i lartësuar, pra në Kur'an, na urdhëron që t'i bindemi prindërve, përveç në rastet kur ata të urdhërojnë pra diçka në kundërshtim me urdhrin e Zotit. Atëherë normal, ne e dim rregullin e përgjithshëm, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Nuk ka bindje ndaj krijesës në kundërshtim me krijuesin. Kështu që agjërimi i Ramazanit është obligim për çdo besimtar dhe besimtare kur arrin moshën e pubertetit. Dhe unë mendoj që ti e ke arrit moshën e pubertetit dhe e ke obligim agjërimin e muajit të Ramazanit. Normal ka raste kur njeriu nuk e ka obligim, për shembull kur është i sëmur, ka smundje për shembull kronike ose është në udhtim. Por janë raste të cilat qartësohen dhe për çdo rast, pra ka gjykim. Ndërsa nëse besimtari pra është në rregull, shëndetin e ka në rregull, nuk është në udhtim, atëherë patjetër që e ka obligim agjerimin e muajit të Ramazanit. Dhe unë të këshilloj që të agjerosh, sepse është një prej 5 shtyllave të Islamit. Agjerimi i muajit të Ramazanit është një prej 5 shtyllave të Islamit. Elus Zotin e gjithësisë që të të ruaj, të të forcoj dhe të t'jap mirësi. Amin.